Lëviste me automjet i armatosur me pistolet kapet në flagrancë dhe vihet në pranga 30 vjeçari. Sekuestrohet arma e zjarrit, pistolet, një krër me fishek dhe automjeti. Në vijim të kontrolleve intensive dhe punës pa ndërprerje për parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të armbajtjes pa leje, shërbimet e Komisariatit të Policisë Sarandë kanë siguruar informacion për një shtetas që lëviste i armatosur në qytet. Bazuar në këto informacione, në orët e para të mëngjesit në lagjen numër 4, shërbimet e policisë kanë lokalizuar dhe ndaluar automjetin me drejtues shtetasin e dyshuar DZ. Gjatë kontrollit fizik ndaj tij dhe kontrollit në automjet, shërbimet e policisë gjetën një armë zjarri tip pistolet dhe një krerë me fishek, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale bashkë me automjetin. Në përfundim të veprimeve hetimore, drejtuesi i automjetit, shtetasi me iniciale DZ, 30 vjeç, banues në qytetin e Vlorës, u arrestua në flagrancë për veprën penale, mbajtje pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit. Materialet ju referuan prokurorisë së Sarandës për veprime të mëtejshme hetimore.